por që skemën që s'kanë rënë dakord. Ka përshtypjen do të jetë njësoj konkluzion si çdo ditë tjetër, megjithatë është një përpjekje e fundit për të arritur konsensusin për ndryshimet kushtetuese që parashikohet të kalojnë nesër në orën 10 në seanca plenare e posaçme me vetëm këtë renditje për ndryshimet kushtetuese. Sot në fakt ka qenë opozita e bashkuar e drejtuar nga Partia Demokratike që ka kërkuar të mbahet kjo mbledhje me tre kërkesa themelore. Së pari ajo kërkon që majoranca të tërhiqet nga ndryshimi i njëanshëm i kushtetutës, pra të mos vazhdojë votimi nesër në parlament në mënyrë të njëanshme. Së dyti bashkë me ndërkombëtarët të vazhdoj puna e dy palëve për të shkruar një amendament kushtetues i cili vetëm të dakordsoj hapje 100% të listave, por të mos prek koalicionet dhe njëkohësisht me kushtetutën, pra kriteri i tretë apo kërkesa e tretë e opozitës jo parlamentare, është që si kushtetuta, si kodi zgjedhor që përcakton rregullat se sa e si do të hapen listat, si do të jetë organizuar koalicionet para zgjedhore, të mund të bëhen një herë në një paketë të vetme në mënyrë që majoranca socialiste të mos ketë mundësinë që të dalë fjalë gjatë rrugës. Por pavarësisht kësaj, majoranca edhe e përkrahur ndjeshëm me sa duket nga një deklaratë e ambasadës amerikane është e gatshme që të shkojë më një herë nesër në ndryshimet kushtetuese dhe shë kodin zgjedhor si një mundësi për të dialoguar më tutje pa në një fazë të dytë pas votimit të nesër me të gjitha palët. Ndërkohë që ambasadorja Ruri Kim ka dalë sot e themi garante se ndryshimet kushtetuese të nesër me parlamenti mund t'i bëjë dhe është legjitim ta bëjë një gjë të tillë, por ajo merr përsipër që edhe më tutje, pra kur të ndryshojë sërish kodi zgjedhor, dialogu të vazhdojë dhe ajo jep garancinë që të vëzhgojë palët siç vëzhgojnë në fakt edhe gjatë 6 muajve që nga janari deri në qershor, ku në 5 qershor u arrit dakordësia politike. Pra zoti Rama duket që ka marrë lejen për të votuar nesër në parlament ndryshimet kushtetuese, ndërkohë që majoranca dhe opozita janë njoftuar se janë mbikëqyer në ndërkombëtarve që në raundin e dytë të negociatave për kodin zgjedhor, pra në një 5 qershor të dytë nëse e quajmë kështu, do të jenë sërish të survejuar nga ndërkombëtarët me qëllimin që të jetë sa më konsensuale të jetë mundur kodi zgjedhor që do të përcaktojë në detaje rregullat se si do të hapen listat, pra sa të hapur do të janë ato pjesërisht siç kërkon majoranca apo 100% siç kërkon siç kërkojnë në fakt dyja opozitat, ato brenda parlamentare dhe partit jo parlamentare, dhe si do të jenë koalicionet para zgjedhore, siç janë sot, siç kërkon Partia Demokratike dhe LSI, apo do të jenë të bashkuara në një listë të përbashkët kandidatësh, siç sugjeron kryeministri Rama. Kështu që sot presim një raund të fundit bisedimesh, çka nuk përjashton që dhe nesër të mund kemi diskutime, por është një përpjekje e fundit përpara të paktën ditës së nesër ku në orën 10 nis seanca parlamentare dedikuar për ndryshimet kushtetuese, të cilat në fakt do të jenë të para ndryshime kushtetuese që shkojnë pa dakordsin e dy forcave kryesore, sepse është e vërtetë që vitin 2008 kemi pasur ndryshime kushtetuese të papranuara në mënyrë gjerë, atëherë nuk i pranonte LSI-a dhe Ilir Meta, por PS dhe PD që janë dy luanat e tortës elektorale, aso kohë ishin dakord. Dhe dakord kanë qenë përgjithsisht në çdo rast kur kanë ndërhyrë në kushtetutën kodin zgjedhor. Kjo do jetë hera e parë që ndërhyhet në kushtetutë nëse do të bëhen ndryshimet nesër pa marrë bekimin e dy partive që përfaqësojnë realitetin politik më të madh në vend. Profesor ekonomit, falenderoj për informacionet që solle. Tani është ndoshta momenti që të ndjekim pak se çfarë tha ambasadori amerikan Ruri Kim, që ai sjonë e përmendi. Ambasadorja pak kohë përpara kësaj mbledhje të Këshillit